stämmer om dig när det sur dig du bestå av nedväl när rogen är spi så det går då ut bästa jätti. Så det kokt og laps i jedi. Var det padura, am kushedi. Så det kokt og margu jedi. Strån a vites de ti ishte fest sot poezi të ndojmë dhe për ty ti nuk e di sot e kuptojmë ka nga jeti qytën në te unë në felsi. Te kuptoj, ti ti e ti. Këndojmë ne për ty, ti nuk e di. Sot te kuptoj, ka nga jeti. Ishim fëmbi qytëm në te unë në felsi. Sot e kuptoj ti ti jeti. Këndojmë ne për ty ti nuk e di. Sot e kuptoj ka nga jeti. Vërtet, e ndjerë, dhe e përmëndëm pak më parë, minuta më parë, që ishtë ditikuar një shoku tuaj që nuk jetën ma. Atër, Sokol, po të drejtohem ty, dhe në thuash dy fjalë për këti shok. Ishim deri në darë këtë vonë, ishim bashkë. Unë dama i shkojnë shpi dhe s'doli më. Pjesh ndroj jetë. Ndroj jetë. Në një mosh... 50 vjeçar. Pa i bërë. Ishte dhe aji artist, muzikant? Jo, ishte shoku jo. Thjesht shoku. Shoku juaj dhe ju sot i keni dedikuar një këngë mikut zemrës. Kjo këngë është po, është bërë para 2 vjetëve. Pra ju i keni dedikuar? Po donim të risildim, version akustik. Se kur është bërë, kur është kompozuar, është regjistruar me full band, me kitarë elektrike. Sot është e rapar që sildim me vërën akustik. Dhe shpresojmë atje ku është të këngjit. Është një shprehje që thonë shpresojnë që ta këtë shijuar. Unë besoj që po. Këtë mbetet ta themi sot dhe bashkarisht. Ne vetëm pas pak do të kujtoj për publikun që do të kemi një intervistë ekskluzive me Bledaj Sejkon. Shifemi vetëm pas pak. Sikur se e vu të re, me mua në studio është një person shumë i dashur, i imi, por edhe i juaj.
tër dashuri do ta prezantoj sot zonja dhe zotrin Bledar Seiko. Mirë se vjen. Mirë se gjeta Albana. Faleminderit shumë për ftesën. Shumë kënaqësi të them të drejtën, më kishe marr malli. Edhe mua gjithashtu, duke qenë që kemi qenë në një punë bashk. Edhe po, hajde më përqafoj, hajde më këtu. Ulemi se kemi bisedë sot për të bërë. Na kënaqet që në hapjen e programit me muzikën që keni luajtur. Po si su lodhe të rjetë, muzike gjallë mbete, Bledar Seiko që gjithë... 37 vjetë. 37 vjetë. 37 vjetë. Që nga momenti pari prekjes kitarës. Kur e ketë diçka me pasion, edhe kuptohet që me pasion edhe dëshirë, vullnet gjithashtu, si që ta rishë diku, duhet pa tjetër është gjishpreje, që thonë play hard, work hard. Kjo është moto. Kjo është moto e ime. Gjithë jetës kam punuar fort. Se e kam parë që e mbanë ato kapele të tua, duhet ta kesh sot se s'bën kapele me vetë. E kam. Më duket se nuk e kam prezantuar siç duhet. Kaq thjesht, vetëm Bledar Seiko nuk mjafton. Në fakt, jam shumë e bindur që për shumë shqiptarë që na ndjekin brenda dhe jashtë kufijve, sa herë që sillen ndërmend një kitarë, me siguri që kristalizoni imazhin e Bledar Seikos. Ne në Top Channel për shumë vite kemi kaluar jashtëzakonisht kujtime të bukura. Kemi bërë shumë emisione, sidomos me muzikë. Shiko. Gjë që fatkeqësisht tash nuk po bëhen më. Edhe vjen shumë keq që nuk po bëhen, themi, show të tillë. Se është një farë edukimi edhe për të rinjtë, e kupton? Të mungon. Mua më mungon, po kam përshtypjen se unë në një farë mënyrë e kaloj edhe në pjesën e live-it. Do me thënë mua nuk është se mungon shumë, duke qenë që punoj edhe live-it. Live night, po, bashkë me qunat e grupit. Unë, si me thënë, një jam i plëcuar. Unë mendoj për në përgjithësi për njerëzit, për popullën, që ka nevoj për emisione dhe muzikë. Dhe me muzikë mirë. Sepse, pa paragjykuar njëri, Ja ta parashtori si pyetje. Pa. Si vjen sot muzika e gjallë live në mediat tona? Dikur, në fakt, kishte transmetime të pafundme që nga ato artistët e rinj, talentet e reja që promovohesh në këto programe muzikore. Promovohen tek Selekti, promovoheshin tek në Top Fest, promovoheshin te të premtë që bënim, që organizonin me Albanin. Top Show Magazine, më pas që pati dhe një popularitet goxhat më se cila nga këto formate në fakt Blue Jeans që na kujtove. Ka qenë super program edhe ka qenë dhe një punë e madhe e jona, sepse për atë program në punonim për të nxjerë 16 këngë, ne punonim pothuajse gjithë javës, që të arrije ai produkt që arrije. Do hyj edhe te këto. Edhe ka qenë live, me fjalë pa postproduksione, siç bëhen të ashtë. Sot që përpunohet. Fjalë aty edhe po të bëje gabim, do dilte gabim. Do me thënë këto gjëra i mungojnë, kam përshtypje medjave tonë. I mungojnë medjave tonë sot. Qëndrojmë pak te media, një opinion se njëri i medias dhe publik i tashmë prej kaq vitesh dhe duke qenë çdo herë prezent në format me atë kitarën tënde apo ndonjëherë protagonist, prap besoj se do rrahim bashkë një opinion. Po. Përveç muzikës që le të themi na mungojnë këto formate. Po çket se do e sjellun, mos ke merak. Do ja kthejmë shpirtin e muzikës njerëzve me aq sa potencial do të kemi. Televizioni sot ku po qëndron se jemi shumë ngatruar me rrjetet sociale më? Po. Televizioni sot po shefi çik trendin e rrjeteve sociale dhe kam përshtypjen që televizioni ka marrë shumë nga rrjetet sociale. Do të thotë që nuk kam emisione që të trajtojnë artin apo muzikën, por ka emisione të tilla si që janë për mua duke në disi vulgare si emisione. Nuk duha të përcaktoj në cilat emisione jam, në për janë shumë një që... Mirë, ke një sens gjykimi gjithsesi bazuar dhe mbi gjithë eksperiencë. Unë jam skeptik, njerëz me ndoshta mund t'i pëlqej, po. Okej, kuptoha që bjetja duhet të ndjeki trendin, por të ndjeki në një pjesë kohë, jo gjithë kohës, tjetë ajo. Fëtë duhet të alternoj, duhet të vazhdoj alternativat edhe t'japi mundësi dhe të rinjve
edhe muzikantëve të rinj, instrumentistëve të rinj që fatmirësisht tash janë shumë. Kanë dalë tash po të them me plot gojën që kanë dalë super kitarista në Shqipëri që nuk i njeh njerëj. Pse? Se nuk i promovohen media. Edhe mu kjo më vjen shumë keq. Janë kitarista që tash po luajnë nëpër botë. Janë shumë herë më të mirë se mua, në fakt. Them ato që është, unë flas realitetin dhe i them gjërat sy. Edhe më vjen keq që mediat nuk promovojnë për shumë talentet. Ka qenë dikur talent show, atëherë unë ndërpre. Hajde, të jemi pak pozitiv, kemi okay. pak optimist. Jo, shiko, unë po optimist jam. Unë sa të po. Kem jetë edhe frym, unë do bëj atë që di të bëj më mirë, të edukoj sa do pak njerëz, të edukoj më muzikë të mirë. Jemi jo, jemi gjithë këshem që jemi... Jo vetëm unë, po marim Redi, Sandri, Tonin, se njerë duke bërë në diskutime si iber, po thoshim, po mi më vla, neve për i bëj këtë gjëra, po larkë qofë mos jemi në njësër. Kë do lëmë brapa, me fjallë, kush kë grupe ose kë muzikant do lëmë brapa. Edhe kjo është një fatkejsi për Shqipëri, thënë drejtën. Jemi në një pik, le themi, evolucioni të medias bashkuar këtu me këto platformat online në cilën ne jemi sot në këtë transmetim që jam e sigurt që nuk ka lënë asnjëherë pa bërë zhurmë. Kontenti ditë të sotme përkthehet si ajo çfarë përthit audienca. Nuk ka rëndësi xhami i qelsht apo ky i qelçit i celularit që ka më. Jo, unë nëse je Bled Arsejko, nëse je kitaristi më i mirë në Shqipëri, je dhe të gjithë do të ndjekin dhe të duan, do të duan përgjithmonë. Tani, unë do të sjellë ndërmend një kujtim shumë të bukur. Kemi qenë një transmetim direkt ndërsa ti në fakt po luaje me kitarë, me dhëmb, me dhëmb, me dhëmb. Dhe e ke djegur kitarë. Tani, dashur shikues programit tim, në fakt i kërkova Bledit i thash, "Ore, do e djegësh kitarën sot e programi im i thash unë apo jo? Po duash digjet e studion se jam drejt fundit sezonit." Dhe përgjigja ishte, "E po ti nuk je si tani që më tha, ke kitarën tjetër gati." Është vërtet, është vërtet. Momente të bukura. Ishte momente shumë bukura. Me fjalë, këto janë gjëra që në televizion mungojnë, për shembull, show i artistëve, show i instrumentistëve. Po ja, do kemi sot një ditë super show, super show. Sot kemi ardhur në plak, si që shqipni dhe gitarë. Po. Do shpresoj që cilim disa hite botërore, të cilat janë shumë vështirë të luajnë në akustikë. Janë luajtur më parë, apo i kemi ekskluzivisht? Akustiki ke ekskluzivisht, ma do mundja, mund të klikoni dhe në YouTube, nuk do i gjeni të luajtur akustik. Do ma tuash të lutem të kamerave dhe njëherë këta e dua ekskluzive. Qfar do luet sot dhe ekskluzivisht në Albana Osmani Show për gjithë që kuesi? Do luen 2-3 materiale që është shumë e vështirë të luen akustik, ose më sakt nuk janë luajtur në njëherë. Në YouTube, të pak të nusë që i kam parë një tjenë duetur. Kështu që ndroni me ne, sepse vetëm pas pak, do t'jetë Bled Arsejko dhe Çunat, që ju u familiarizuat që në fillim programit me ta, për të ndjekur këto performansa që unë sot do t'i shijoj këtu prezent. Jam e shumë fat. Jam e shumë fat që t'kam njohur rast të parë, një artist me kaq vlera, dhe po t'shof në sy, dhe po t'i them të fjalë, thellësisht nga zemra ime. Ke dhuruar emocione shumë të mëdha, edhe pse ju i keni ndjekur tek ato formacionet muzikore në për këto programet tona. Mundohemi, s'po flas vetëm për vete, për artistët e mirëfillt përgjithësi, mundohemi që t'japim sa do pak dhe sa do pak vlera me fjalë për publikun, për njerëzit, edhe unë shpresoj dhe uroj që të rikthehet pak vëmendja tek talentet e reja. E theksoj këtë. Do ndaloj pak. Më the që ka shumë talente, shumë kitarist, shumë të talentuar. Shumë, unë mund t'i përmend dhe me emra, janë pa fund. Ku jetojnë këto dje me vajza? Na jep pak një panoram. Sokol Keci erë që është në Hollandë. Kemi nipin e Kolir, që është James Ruka, që jeton në Shqipëri fatmirësisht, super kitarist. Kemi Denis Himën, kemi Kevin Kacelin, kemi Kedi Barbulushin që është aktualisht në Austri,
po vazhdon shkollën e jazzit, super gitarist. Kemi Daniel Prendin. Se zua të haroj një... Jo, nuk ju ngelet hatri. Pe kemi të kohën televizive të ngusht. Po ka shumë pra, kitarist, ka shumë talenta. Po flasë për kitarist. Bled, ku gjenden këta? Në qëfar festivalesh? Ku po zhvillohen? Jo, këta thjeshtë është i kanë bërë bandat e tyre dhe luajnë në përpabe, në përlokale. Do të thotë, sepse nuk i është dhe mundësia që të dalit dikun media ose të ftohen media. A kupton? Do t'i marrë kontakte së të gjithë dhe? Po, do t'i japë. Shiko, dua të të kthej pak në momentin që ti zgjodhe muzikë, pa. Në momentin që ti zgjodhe kitarën, dua të marrë fesh. Ka qenë një vogë këtë farë. Atëhere, kam qenë në moshën 10 vjeçare, kur vllai im mori të mëson të kitarën. Si që kanë qenë ato vite, vështirësi, zgjëndesh i kitarë, nuk ishte, si më thëmë. Qapëm dhaj me një miku në ti, që punon të Palat Kulturës, Bert Kotani, është dhaj dhe një kompozitorit famë shumë, Vladimir Kotani, kishte një kitarë të Palatit Kulturës në shpi. Tashi e marrin e kopjojnë atë kitarë në një letër kartoni, që pasaj të qonin të prisnit drurin që të bërë një gitarë. Edhe unë që kuru prej fleta kartonit, unë mersha të fleta kartonit edhe bëja si ku ishte gitarë, që 10 vjeqë. Pasaj më mbrapa, pasi u bë gitarë, shkoja i nga cmoja nga i qikë. U bë gitarë prej drurin? U bë gitarë, e bërë kur zdruktar me babin. Ishte pat lumë? Apo një nga ato të asaj kohë? E kam unë kitarë në shpi. E ke akoma atë kitarë në parë? Kitarë në parë. Po pasaj si fillove të amësosh? Kishen... Pasaj me vesh, kam pas një që i kapja gjëra shumë shpejt, i fotografoja. Edhe vite këj komshiu që i mëson të vllajt kitarën, Bertin. Edhe duke i parë, duke i eshë, edhe në momenti që këta i këtë dildin, unë me gitarën, edhe i fiksoja dhe i luja. Ti u bërë me zotis e vlaj pasaj. Kur fillova unë, vlaj e lafare pasaj. Por ka pas dhe i gjë që unë atëre, nëse fëmijët dinin luanin futbol, ose luanin me topa, unë studioja në shpi. Sa orë studioja? Pa fund. Edhe me atë frikën, sepse ka qenë dhe sistemi atyllë që... S'lejon të luaj muzikë të huaj shumë. Më trego pak në këtë pikë, si a dinjeti? Unë kam pasur dhe histori me sistemi, ka qenë t'i ku, unë kam qenë vitë 2 lice, diku në 86-87. Si që ditim nga liqeni me kitarë, ishe me 2 miqtë e mi, kishin orë nga Vlora, morëm kitarën edhe dollëm si për këtë liqeni. Edhe po këndoja nuk e di që ishte një këngë nga Michael Jackson që kishte dalë atëherë, edhe fillova Rolling Stones, Michael Jackson, sa ato një gjojshin atërë një paret, ka qenë një pareti që ju jep të shtunën, treherë në 1:10, 2:20 dhe 4:10. Kështë transmeton të hitë paretin? Raj, në radio. Më të një e dëgjoni fshetas. Ne e dëgjoni fshetas. Pa. Edhe aty mundoheshim të kapni diçka, si më thëmë. Nise, dalë me këto qunë atëm, më këli qeni, edhe nuk e di, po këndoja një nga këngë të majë, të kujtojt njërë të shise shumë vite. Jo, ka të nëmë mra, ka qenë diku Who's Better, nuk e di, Smooth Criminal, nuk e di diqka tjo. Një nga këto hitet që shpërthyre. Smooth Criminal. Ndërko ishin një grupë sampistas që përbërnin stërvitja, si që kam pas bërë atërë. Dhe ju dëgjuan. Sampistat që për publikun, për ata që se njofin, ka qenë një skuadrë speciale, Forca speciale të gardës. Po. Ishin mod, sidomos 90-të. Ishin diku 20 veta që bënin servite. Edhe në një gjoj. Edhe afrohen. Në momentin që afrohen, erdhën aty e duar të rëkistin. Bravo. Bjeri dhe i tjetër, thoshen ata. Edhe unë tashi... Tarse e ndruat muzikën e këtët Napoleon jo, nga Frika. Jo, vazhdova unë se këta nga që po duar të rëkistin. Tarse fillu Napoleon nga Frika, mo. Këta nga që po duar të rëkistin. Edhe unë vazhdova, fillova një këngë të Rolling Stones, sa kanë qenë në Angel, me famë. Fillova Angel, në po. Barova, bravo, sa një të artë kjo që ishte si komandant i këtyre. Një të marrë kitarën, një të kapë nga veshë, i mori këputja të terjat e kitarës
me kishte në vogël, që do një farë forcë. Pra, agresiv? E me kishte në vogël dhe më thynë gitarën në kokë, në kuritë. Ta thyë? Pa, pa, më thynë. Edhe i këta më si shokë më thësë, dhe ju fusë në burë. Po mirë, ti pas ke shpëtuar mirë dhe pa, me kaqë. Jo, shpëtuar mirë, shpëtuar mirë në aqë. U thy e gitarë a shkollës, e vetë e gitarë që kisha, u thy e gitarë a shkollës. Gjithësi, ka qenë një nga episodët. Kemi pas episode pa fund, përse se ishin këto mbrëmjet e shkollave që organizoheshin. Që i luarin kisha, fshetas. Që luanin fshetas. Në momenti që afroj policia, kalonin luanin popullore. Se për përmën Napoloni në kontekstin. Edhe, e, ka qenë peripecira, si më thonë. Se Napoloni i bukur është në fundit. Po me ato peripecira, arrita të paktën të punoja fort dhe tema ishi jam edhe sot. Po flokut, kur vendosë të t'i zjatërsh? Sepse je shumë karakter dhe shpesh herë, shumë si John Lennon dhe ta kanë thënë dhe pa, pa. Shumë herë. Të John Lennon, Biles, gati do të prezentoja sot zonja Zotrin, jam në studio me John Lennon. Në vjetër, atë kur liria dhe demokracia, le themi, erdi në Shqipëri. Pasaj preva i periudhë kur i ka në Itali, pasaj mësë Italia i rizgjata prapë, edhe ja ku jemi. I ke më të gjata se të mija, se unë i kam extension. Jo, i kisha më të gjata, po i preva. I preva që i plëmë. I ke shumë pjesë karakteriale në fakt, dhe të shkojnë pa diskutime performancën e kitarës. Shko, unë në studio kam bërë një instalacion të vërtet, e zjova pikrish në këtë episod, pranë Bledar Sekus, të luaj pak me kolore, se shkon të dhe me kitarat. Kitarat, po. Mirë po, një gjë që para se të fillonim, pas gjatë kohës publicitetit, në fakt, Bledi po më pyeste, dëgjo, për atë që kam nuse, unë nuse në krah, këtë dhjetë nga këto çantat. Dhe unë i thash, ja, zhitë këtë duash. Me qëra fjalla, do të pëlqente në njëra për i tyre? Po do më pëlqente. Cila? Harda, këtë mërë. Sa e bukur pyetja, mjaftoj. Se sido që të jetë. Kur ta shofësh, më thuaj këtë, kush pëlqej nga këto tre dhe ta marr, ta sjell në shtëpi. Kjo fjala është brendi francez Regnama, po përfitoi nga rasti të bëj një publicitet sot. Në fakt gjithmonë në hapësirat publicitare të programit është lançuar spoti i këtij brendi, është luxury brand, pra hyn tek markat e luksit. Reynaana.com është e-commerce apo dyqani online ku mund t'i gjeni këtë koleksion që është limited edition, ndjes për anglishtën her pas here, po janë disa terminologji ndërkombëtare që tani më janë bërë tepër familjare edhe për ne, pra është një edicion i limituar, një koleksion saksisht i limituar i këtyre çantave që sot mund t'i gjeni të gjithë online dhe është një lëkurë që është në fakt originale dhe është punuar nga artizanët venecian, pra për të prodhuar një çantë të tillë, janë dashur Venecia, është bërë po, është bërë Venecia, janë dashur 4 orë nga 4 artizan, kam realizuar një dokumentar. 4 orë një çantë? 4 orë një çantë. Dhe ndaj kushton. Kështu që bëj mirë të koncertet këtë javë. Po. Që ta bëj një çantë. Të përballojmë për të bler çantën e luksit Reynaana. Shiko, do vazhdoj edhe pak. Po, kam pa shumë po ndjej shumë kënaqësi që të kam këtu afër. Se na mori dhe malli, apo jo? Po, e vërtet. U bë vite pa u parë. U bëm. Se për të folur kemi folur, po. Po, jemi folur, jemi dëgjuar, nuk lëm story pa i komentuar shoqi shoq sepse jemi miq. Jemi miq në radhë. Do hym pak sërish tek shpirti jot si artist. Po. Ndër gjithë këto vite, kush ka qenë momenti jot, le të themi, i art, i karrierës tënde që ti ke thënë, "Ky është ai momenti që un po e shijoj plotësisht këtë punën time, kitarën time." Ka qenë momenti kur un krijova grupin Thunderway. Po. Një nga grupet e para. Si aroma ta citoj, më deri tani grupet e para të metalit në Shqipëri. Mhm. Është një album që aty kam dhënë maksimumin tim. Flas për periudhën që ishim, se 92-shi, atëherë kam qenë 21 vjeç. Se histori i bëri Thunderway. Ka bërë histori dhe sot e kësaj dite diskutohet në për rangje muzikantësh jashtë vendit, jo Shqipëri. A janë sot ato këngët online në YouTube, ku t'i gjejmë? I kenë Spotify Thunderway. Në Spotify Thunderway. Thunderway. Po në YouTube nuk i keni kaluar akoma. Është cilësia, kuptohet që është 92-shit, cilësia ka qenë
se s'kisht atë e rasë instrumentacione dhe asë studiot mirë filta. Gjithsesi, materialet ekzistojnë edhe janë materiale super, super, super që nuk kanë vdekje kur. Që të ndoj dhe unë punën time në mënyrë të mirë si jetë, pra në Spotify mund të gjeni albumin e Thunderway të vitit 1992 dhe ta shijoni plotësisht, ndërkohë ne si publik, mbetemi në pritje kur do t'i hidhni në YouTube, nuk ka problem cilësia, se ajo që ka regjistruar Thunderway në YouTube, në ato i ke gjitha, në për kanalet ndryshme të YouTube-it. Gjithsesi mund t'i gjejmë, pra, mund t'i gjejmë. Mund t'i gjeni dhe në YouTube. Ai ka qenë momenti jot i art. Ai ka qenë, sepse ka qenë një periudhë që 6 muaj, jo vetëm unë, po gjithë të çunat e grupit që kanë qenë atëherë, 6 muaj ne nuk keni dalë nga studio. Ne punonim, hanim bukë, vazhdonim punonim prap, hanim bukë, vazhdonim punonim prap. Unë e pandalshme. 6 muaj që ka arritur ajo lloj krijimtarie, unë flas krijimtarie, sepse cilësia e regjistrimit nuk ishte për fajt tonë. Mirë, ajo nuk diskutohet, lasi për 92-shin. E, kështu që tani, nuk kam pas ekzistuar... Edhe një pyetje kam unë për Thunderway, se u shëndruat në simbolet mashkullore të momentit. Dua të di pak ato shkullet e të logve, ato pusullat që vini nga gocat. Sparë kemi pas pusullat. Qa ka ndodhë në atë kohë? Në raport me vëmendjen që është shkaktuat. Jo, në atë kohë, me thonë drejten, në Shqipëri plasën grupet. Ti ke parasysh, ka qenë një periudhë që falë nesh, që dollëm me Redin 89, 90, krijuan grupet e para, jo Centaur, jo Akulsys, jo Black Moon, jo Albatros, mega herë si kam pasur në fillim fare me Tim Boshte e Eshtur, pasaj që krijova Thunderway. Fet ka qenë një periudhë që Shqipëria dëgjonte muzikë mirëfillt. Edhe ajo periudhë ka qenë periudha art, për artin në Shqipëri. Po çfarë do? Patjetër. Çfarë do të thotë për një muzikant në 2024 në realitetin shqiptar, në kështu se si u vërtit edhe vëmendja ndaj jush. Pa. Sa sfiduese është jeta, sepse ju jeni të konsoliduar si artistë, jeni të pjekur, ju merreni vesh me njëri tjetrin pa partitura, ju nuk keni nevojë për provat e 24 orëshve pa ndalim, jeni tani si muzikant matur. Po sa sfiduese është jeta? Të them të drejtën, edhe troç. Unë i them, gjëra troç. Është shumë sfiduese. Sepse në një moment që ti je ai që je, ai muzikant që je, dhe shkon në për pabe ose lokale dhe paguash tot, ndërkohë që ti bën muzik live, çdo gjë live, çdo gjë muzik të mirë, paguash tot, edhe ndërkohë që vjen një tjetër edhe paguhet 10 fishit totit tënd të totalit grupit, kjo nuk duket absurde. Pra, këto që paguhen 10 fishit, po thua janë këto starët e momentit, që thjesht kanë arritur këto miliona klikimet dhe audiencen... Edhe shkojnë dhe me CD, kuptohet. Po, nuk këndojnë as live. Unë do kem shumë sharje për këto që, sa po them, po që kjo është realiteti, kjo është e vërteta. Në qoftë se do të të shajnë një jetë, se thetë vërtetër, e gëzofshim. E gëzofshim trurit. Eksakt. Me gjithë po mbjetojnë, po jetojnë. Po jetoni, po mbjetoni. Fjalë, kemi plot njerëz që na ndjekin. Nuk kemi 100% audiencë, por... Ato që i kemi, kemi njerëz... pa ofenduar njëri, janë njerëz që janë me kulturë të përgjithshme shumë cilësore. Dhe që e din çfarë do thot muzikë gjallë, janë njerëz që kanë çfarë do thot muzikë me cilësi dhe në momentin që them që janë njerëz që kanë lexuar libra, kaq me këtu e mbyll. Shumë e qartë. Çfarë bën të lumtur? Çfarë më bën të lumtur? Po. Para punës, familja që kam aktualisht, jam shumë i lumtur. Jam shumë i qetë. Dhe gjëja tjetër që më bën të lumtur është muzika, që më vazhdoj të bëj. Edhe do e bëj derisa të kem frymë në fundit. Do vazhdoj.
më bën të lumtur në duart rëkitja e njerëzve. Ajo energjia pozitive. Është ai shkëmbimi energjisë që unë çliroj tek njerëzit dhe që e rimar mbrapsht. Ajo s'ka gjë më të lumtur. Ja, unë po bëra të duart rëkitja këtu të kam se e meriton me gjithë zemrën time, e meriton sepse je një artist vërtet kalibri, vërtet jemi me fat që jetojmë në epokën e Bledar Sejkos. Shumë faleminderit për muzikën e bukur. Shpreh tani që ka të qepës. Ka ardhë fiks periudhë me thënë. Që ka të qepës. Hajde këtë vajtë. Këtë e thash për patut. Kishtë shumë e bukur. Se ta kanë vënë këtë epitetin. Se udonimin atëherë për flokët. Që këtë së të përqente. Nga që... Shiko, ishe dhe mbetesh shumë i veçantë në lukun të andë. Dhe nga njerë dhe këtë epitetin. Hajtë se po i marri me sportivitet. Jo, dhe bën batu tash, sot shiko, dhe bën autoironima, dhe? Ore si që janë këto dzukeros, leshi, e cilë, tash i është një loj epiteti, kajsh. Qenë kohën e qepës, exakt. Se marrë më për tërës, tash më është eruktimin time, se marrë më për tërës. A ka patur një kohën jetën tënde që ti ke qëndruar gjatë pa preku kitarën në dorë? Dhe pse? Ka qenë periudha kur kam qenë në emigrim. Mhm. Se së më dilë të koha, sepse unë për shumën në Itali unë kam punuar në ndërtim. Kam punuar në lavash, laja makinat, edhe s'kisha ko për studim. Do me thënë, në darke unë të premë të qëtumë punoja me kitarën, në darke direkt në basë pune, nga murator që më rëja punën, shkënja në shpi, bëja një dush për të shpejt, mene kitarën, ikja, Mbaroja live-i, vija në shpi i vdekur, kur gjumë se duhet qojsh atë nesme prapë për punë. Duhet qkoja në ndërtim, të kthesha prapë shpi, të bëja dush, të ikja prapë nesme, të ikja prapë në punë live. Pa e ka qenë periudha që unë përshku të gafare në gitara. Ishin këtë gjatë vita. Sa vje që shatër? Po, ka qenë... Unë shkëputuar 95, dhe 98 isha Greqi, pasaj 99 dhe 2005 që mori tani për të kësirë, kam përnuar ndërtim. Me fel, ka 6 vjetë unë pëfare, pare instrumentit. Pra, ti punoj ndërtim kur thua me mori tani, si të mori tani? Të mori në telefon? Tani me mori në telefon, se i kishe thënë që unë që mbedi kështu që punë në ndërtim. Tha, qëfar bëndi atje, qëfar dreshin bëndë. Ktheu, tha se unë kam hapë televizionin tim edhe të dua këtu me qunët. A i ishte spun të e që tanin bërri që unë të lije Italinë dhe të ktheja shë në Shqipëri. Që fillova direkt në top show, pasaj me Albanik. U duar dhe një kitaristi që punon të me Laç dhe Tulla? E, ishte, ato 6 vite më trashin gishtat. Dhe nga peshat, Po t'i shkova atje si shumë shqiptar, si shumë shqiptar, edhe prej frikës pse luftës se ishte, kishte periudha e luftës Kosovës. Edhe thash, po afrohet edhe këtej, për po 97-a kaloj, e ke prasur gjësi. Kotrazirash në dave. Edhe thash, punë s'po kishit, u detyrova, ika. Me gjitha të u ktheve dhe pastaj i gjithë e vetët. U ktheve dhe gjitha vetët. Që vazhdojnë sot e kësa i dite, që jeton në Shqipëri dhe... E dhe që jam super i lumëtur. Edhe s'kam dërmënd tiki asjerë në Shqipëria. Do punoj, ajë sa të kemë frymë për vëndin tim, ma ajë që mundësit vogla sa ka mund, t'jabë edhe unë dimën time në artë edhe në muzikë. U knaqëm shumë me këto minuta që pëndajmë kujtime, po sillim ndërmend momente kyçe, delikate, gjithashtu. Dhe pyetja e fundit që do ta drejtoj, a ndihesh i realizuar në gjithë këto kapërcime që ke patur, që atëherë që këndoje këngët e Rajit Fshetas dhe deri tek rikthimi në Shqipëri dhe sot që jemi në studion time se jemi i realizuar, ndoshta jemi shpis, le ta themi, dhe ja ku jemi sot me këtë realitet. 90% ndihemi i realizuar. Ai 10% që mungon është rikthimi, dua të rikthej Thunderway, se kjo është bërë dhe i qikë si monotonë, të si se ka një 6-7 vjetë që e them në për intervjista. Si do të kthesh?
dua ta kthej në Thunder Way me orkestrë simfonike, siç kanë bërë Metallica. Po nuk është kaq e pamundur kjo orkestrën ne kemi në Shqipëri apo thua orkestra është shumë gati, por që është punë financiare. Po mirë. Është projekt shumë i madh. Po mirë, a thua se ja e kam edhe u bë. Megjithatë e kemi se nuk i bie. Është projekt shumë gigant. Ka kosto madhore. Ka kosto madhore sepse shiko. Duhet paguar një orkestër tërë, le të themi disa detaje se nuk është. Sekond, këngët e Thunder Wave janë super super të vështira. Grupet aktuale që ekzistojnë nga Kosovë, nga Shqipëri, nuk janë munduar të marrin një këngë tek të Thunder Wave që ta bëjnë, ta provojnë, ta luajnë live. Kaq e vështirë është teknikisht. Nuk e bëjnë dot. Në të gjitha kompozimet, se nuk luhet vetëm tek muzikore, po janë të gjitha bashkë. Kaq e vështirë, kurse një këngë që është më lehta nga albumi, siç është Victims of Confusions, vetëm një grup mbaj mund që e ka luajtur. DC. Po ku janë sot grupi Thunder Way? Thunder Way jam këtu. Unë, Landi, Albani. Po. Këtu jemi, vetëm tati nga ka iku në Amerikë. Po pra, basisti. Ndaj pyeta, jeni gjithë formacioni. Por me të konkluduar ndoshta si projekt, tati do të vi? Se, do të vi, si projekt, po pa tjetër. Nëse s'ka mundësi tati, kemi miqë shokëshë. Që në çdo rast do të plotësojnë informacionin. Megjithatë, jemi që jemi në këtë hapësirë pra, televizive. Po realizua, kjo është një projekt shumë ambicioz. Po realizua kjo, atëherë unë jam 100% realizuar pasaj. Andra në sirtar. Zoja Zotrin, një artist me vlera që pas ka një projekt kaq të dashur për të dhe për gjithë ne në fakt, kështu që le të shkoj kjo ëndër e bukur tek ëndërrimtarët, se mbase një shkëndijë dizet sonte në këtë mbrëmje. Do të na dalin dy tre ëndërrimtarë që të mendojnë. Gjithsesi, kjo ishte ajo me fjalë jam i realizuar, prandaj thash 90%, me fjalë shumicën e kam të realizuar. Gjithsesi, ky 10% që po të realizoj mirë. Po asur realizoj pasaj. Asaj mirë që e. Unë partiturat i kam, ndoshta brezat e arsme mund t'i bëjt. Nuk ka problem, jam mund t'i shpërndaj edhe si partitura, si gjitha. I kam gjitha të shkojt. Si shpërndaj. Artist. Ne të vazhdojmë që ndrojmë së bashku, bashkë me Cunat. Do të ndiqni performancat që u përmendëm pak më parë, i bëhuni gati për shijuar muzikë si rallë ndonjëherë. Unë personalisht jam shumë e lumtur që sonte janë në këtë program dhe që do ta përcjellim tek ju me ritmin e shpirtit në mënyrën më të mirë të mundshme, Bled Arsejko dhe The Band. Faleminderit. Sonte ka qenë një mbrëmje e gjatë dhe në fakt ka qenë sezoni i parë i cili ka shkuar broadcastin online tek publiku shqiptar nga një studio modeste, por me njerëz te për cilësor dhe një kontent që javë pas jave ka bërë që publiku shqiptar të ndaloj, të reflektoj, të mendoj, ka pranuar mesazhe të forta, sikurse dhe gjëra me vlerë në të vërtetë, vërtetësisht. Më duhet ta theksoj këtë dhe jam shumë vërtet krenare për çfarë ka ndodhur javë pas jave në këtë sezon të parë të Albana Osmani Show. Ndërkohë ne sapo jemi rikthyer nga një intervistë shumë e dashur, por çunat na janë bashkuar prap. I është dashur të presin një cop kohë dhe i falenderoj për durimin, po picat i konsumuam. Edhe pak ujë ndërsa minutat e programit po shkonin në transmetim. Unë dua t'ju rikujtoj që në episodin e 13 do të kemi një rikapitulim të gjitha momenteve më të bukura që ka ndodhur përgjatë këtij sezoni për të risjellë njëherë në vëmendjen tuaj. Por më lejoni të pranoj që sonte në këtë mbrëmje disa herë sytë mi janë mbushur me lot, dhe s'dua të përlotem përsëri, sepse që nga episodi i parë në emocionet e forta që unë u riktheva përsëri pranë publikut dhe e ruajta këtë emocion dhe zëri tani po më dridhet sepse respektoj publikun shqiptar, respektoj çdo familje shqiptare që sot e përgjithmonë çdo episod të këtij formati do të ketë mundësinë ta ndjek online dhe jam shumë e lumtur që së paku qoftë edhe një personi të vetëm do t'i flas e përkufizoj si sukses këtë
sezon të parë të këtij formati. Nuk e di, mezi po më dalin fjalët, sepse emocionet janë me të vërtetë të forta. Por sonte, gjithashtu unë jam kënaqur shumë, po shumë me miqtë e mi. Kështu edhe me të ftuarit e tjerë që i kishim përgjatë gjithë mbrëmjes. Kemi zgjedhur mos ju mërzita pak me këta emocionet e mja. Se emocionon dhe me. Ka qenë sezoni gjatë, them të drejtën, kisha 4 vite që mungoja në ekran, një vit pandemi, një vit mundesh lëviz, dhe u riktheva në një format që ishte goxha sfidues, tani po jap intervistën e veten. Ishte pak sfidues, sepse ne dhe publiku është mësuar në ato ekranin e madh të qelqt, edhe pikpyetja ishte madhe nëse do të përqafohej si format apo jo. Kuptova një sekret të madh. Kontenti, pra ju, njerëzit cilësor, bëjnë diferencën dhe bëjnë publikun të ndaloj. Nuk ka rëndësi sa e madhe është, po... Eksakt, po përfitoj nga rasti, ju falenderoj edhe njerë që ishit sonte në këtë mbrëmje në program, dhe kemi zgjedhur për ta përmbyllur me një këngë legjend. Sjamo soli, jemi vetëm. Sjamo soli. Në fakt jemi bashkë, po... edhe jemi shumë gëzuar, por kënga është shumë e bukur, shiori një plotësisht bashkë, do të rishihemi në epizodin e 13 dhe ku do ndaj dhe shumë çka sa i takon gjithë kësaj eksperiencë të parë broadcastin online. Sjamo soli, Vasco Rossi, nga Djem. Non è mica semplice, non è stato.
Siamo soli, siamo soli.